Se të kallzoj drejt, babës ju kishe dhimë koxha shumë. Bile, a njerë jom tek me thonën, te Nura ma e di ti qysh i kanë punët, babet, me, me babën. S'e mirren vesh ato, kështu që më tha, shko, tha thuj vetë Dullës. Sa më të kuptu une. Baba ka thonë nuk martona kurrë. Bile edhe unë e nisi nuk e lajna. O, Dull, për ty be, i ka gjitë do miq të ri, i ka gjitë. Me Aldinën, shko të bësit ta Ju me vra babën tema? Jo, be, jo, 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 jo. Ha be, për shka me vra? Po, për, Kan be kan! për të mirë duhet me shkue. Qysh me për të malti të thonë me shku? A, pas ka mu bo e vllavia me fëmi. Ah, Hajde, jo, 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 Elma, jo, Elma, ha? Jo, jo, Kanë jo, çka? jo, jo, jo. Po fol be ma fol. Ku Uj, be? be se më plasë bre. Ha. Ka gjetë bësit ta një nuse. Edhe më ka thonë me shkue, veç ti me bo, po. Edhe për hajrë po të Kuj na pe ka gjetë nusën? Mue. Ah, sa mirë. Aj, aj, aj. E, baba jem. E, Ju thojsha une. Unë me shku të Tahirja, ha? Ai më bë mësit për djalin tem. Kurr, kurr! Hiq. Hup një këtë laf. Dhe me thonë, babë nuk shkon, ha? Jo. Nuk shkon, hiq. Nuk shkon be, nuk shkon. S'shkon. Jo. E, hajde, pra. E, e, e. Qyre ve këta ku ka dol. Ka kjeve kështu? O be, që dola pak, kqyri në punë e sen me bo se sunejke në shpi. Bile zatejtë edhe atë Dullën, Qamilin e vogël që kënon mirë. Mos tha naj sen. Jo, be, shka ka me thonën. Mos ka ranu me naj fjalë se ai di me thonë qëti sene. Dullës tash me janë gjitë për hune, kështu me ngre, sen nuk thot. Ja be, ja pas kanë marrë bumët, ha? Hiq, na pas ka. Jo, be, çfarë Ha? punë. Ai baba më çoj, tha, kështu ban, bëj ajgare me Dullën, a kupton? Tha kishe e ki gjitë një nuse. I thash Dullës nuse, Dullës nuse. Po, më jashti fitilin aty në familje aty. Se e di që, a Si e- Nura bilem, s'ban çka ban, nuk jep nuse ati, nuk i zë. Pa, s'po keni be naj punë tjetër be mu mirë me tha, po me si sene, hala. Po, Baba, kështu pra. Po i thoto de Mava kaderi sobre Aja dinore Enina burnite Aja dino poere Nino burnite Poja dio bre, ja come dite, dio trihero per mi kojam pige. O, hajde, Jepi, vlla. mik, jepi. Hajde. Hajde du, hajde. A jemi? Jepi, mik, Po mirë. moti s'ket janë, s'ka ardhën. Ah, Qa, be? po si jeni? Mirë, ti që shje? Po, Jo, e qenë? mashallah. Mirë, mirë. po ka shpia këtë mirë. Mirë, Po mirë se erdhe o vlla. mirë se gjetë. A vetë pas ke ardhëm, shumë mirë ja pas ke po valla. Valla dhe motor, murë malle me të pae, tash vitet shoh pak shiki punë. Po pse nale? Bjeri apet. Mune me kënu kur du një shpiteme jam, po musafir të bëjnë nerë, respekt. A be, nesja be më se nal, se du me ngu dhe një këngë, edhe në këngë të gatë, pak. Qëtër herë, vlla, qëtër herë. Ajtë, se i vjen rejnë edhe asaj. Hajde, motër. Vëlla, mu duk se fola, më bon vesht. Iska. Çka Iska? Po, Iska be? O Dull, shka ki? A je mirë? Baba është mirë? Baba, hej baba. Dulla, baba jot çka thot? S'do me ni, për që ta erdha bile. Eh, nalo, babë ki. Mos ja prish qefin, mos ja prish llafin. Sabër, t'ja bëjmë çaren të qysh. Mirë e kje. Hej, cane. E, Nazmi, Nazmi. Që të rëkukë është të shku, po ma si të pash. Kqyre be Nazmi. Na hiç s'e banëm mirë atë ditë. Po, Kaq i tranë edhe mirë është për ty se boll ma i majte gajles dhe katunit, Nazmi. Pak vetëdijesoju, mu shumë e me se s'je tu bo punë të mira. Mirë e ki, po bash dashta me të kallzu diçka, po që s'po të kallzoj. O, hiç be mos më kallzo. Hiç be s'du me ditë kurgjo hiç. Veç ti rri si njeri. Ani, ani, veç ka rëndësi që ke punë. O, Nazmi, ne të plase për rëndësijës, s'du me ditë. Veç se ti do me kallzu diçka, s'du me ditë. Edhe për motrën, s'dashte me ditë, po ta morën. A din be burrë ti me bukë m'u ngi, a veç me fjalë tuja? Po fol be vëlla, fol, çka paska, çka paska qaq rëndësi që do ke me më kallzu? Iska me Dullën, po përzin diçka. Ej, e dim Nazmi këtë punë, e dim. Po, për mirë është, s'ka naj sen keq këtu. Eh, me sa ashtu, veç mirë nifsha për juve. Amin, amin Nazmi. Faleminderit shumë e hec ane. Hec se i kam do punë. Hajde, ditë të Me të mirë Nazmi. Për të mirë. E, i vëm kallzoni për të mirë. Pale që kam ju plasë që tërsem. A be du, ka kjerë? Po. Që kjo është ka shpia juve, e ngova pa më tanë që të vjem këtë një disa, bile dëshëm mi dhënë pare, po në komur. Ku ki pare ti mi dhonë babës tem? S'ki pare me pagujt babës tem. Bash për pare jeni. Bile me mujtë edhe babën e juve të shpia ime e bini për pare. Pa, Pedro, nuk i djej baba që s'ka garantu për ti. Ti si e për veti e për nuse. Jam s'jam. Bile për juve nuk do nuse hiq. Plak i katunit bona, vejan e pi juve nuk du hiq. Pisave. O Dullo, jam të shujt se kina motrën të ju. Se për ndryshe, ndryshe kisha fol. Më me ti s'ka. Qa e motra juve, ashtë e nisi. Se të kish konë të une, as 5 minuta s'kish pas të shpia ime. A more vesh? Po hec që ka shpia, hec. Qere, Dullo, kurkush nuk të ka faj, që të ka bo nervoz baba jot. E ti do me nxjerrë tash të ne, apo? Kush kallzoj be? Hec, hec, inshallah ban ma mirë. Hajde, hallall, o bab. Ngam që për thamë. E po pa fshi plunin a miti këtë, normal që ka me mit U ko. myta mër të fshi. Baba jem, kur e për jetë nuk shkel në drast kalbt. Masi baba jem, ja ka gjetë dullës një nuse, unë e po tham që ajo 100% e mirë. Nga, mo, Hiq. Ja, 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 nuk ban hiq. Tahiri më bo mësit për sëgarin e babës. Ja. Lebe se pele çfarë plani ka pasur, Ha, hajde de. se ti se ka për hajraj. Ha, de. O, një zot veç e din ai se ku ka dash me qitë ma punë. o Enis. Po rebe mos më kallzo. Merjani, merjani gjunat, babës tem. Po s'kam pas faj, bën mirë e gjon keq. Baba jem të këshyrë mi ju bo mirë juve. Jo, këshyrë shka thuni. Puh, bre çfarë njerëzish i kam. Oh, bre, kush ka me bo mirë? Hajt, hajt, e di unë. Kejt me pasojat i ban të mirë ataj. Po do dhënë pele ku e ka. Oh, Ku jive ti? Shka bon o dull? që, kështë Elma, kështë e pash pak. Shka i kishin halët? Ato të met mirë ishin? Elma, ishte mirë Elma. Mirë, Shëkër. Baba, mirë e kisha? mirë, me vaj. Bile e pash, të kënu me qytelia, mshtini me rakin, E ka e që. këm shtive me kënu bre një dy sahat jam kënos të ngu. Pasha. Këtë më zonë gjumi të ngu. Ahala, Pasha. ahala, po kënaj ka? O, zanin pushke ka e. Që, që? Po, po. Shka të mira që të lis, sharkis. Po. E farë zani Veç ka. edhe pak më i madh ti shkon, e din? E nis më mapës, që të linë mere, dullën ta bëjmë kangtar. Pa le, pa Treja se di ku e kum lënë na qyteli qytelinë mere. Le po është zotin. Më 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 këngëtara? Po, A, kësha pas qef. Edhe më shkon zani mua. edhe? Prenti Tahirit. Pa nga të Tahirit, bile kam ja shku ati në mbajmen, ka më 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 i miri në his. Bile Tahirin, ka me këput ketë. Ka dalë prit babës pak. E di se Tahirin se du. Ama shka thojnë? Dushman e paç, hakin mos ja ha. Pa. E, kush është Tahir Seferi, Tahir Seferi. Ai ka një bagazh kangë popullore, kangë çiftelie. E sa koncerte, festivale, e sa festa shtetërore, e kombëtare, xhirime. A vetë nuk i di. Po tita ve tita i ka nimuar. Goja, Tita i ka nimuar. Bile që kjo kangë ka ra, Tahiri me Titën janë bërë shumë afër. Pse? Nuk e di çfarë viti o kon Tita ka ardhur në vizitë në Shkup. Tahiri me qyteli ka dalë Titës përpara edhe ja ka knu kongën Marshall Tita në Kalit Bardh. Ej Hugo Rolla ju shqiptar, krejnë kom janë qu. E sa do artrokitje ka pas. Edhe Tita aty në afër ju tha, qatë me kapuç të bardh, berma në zyre. Se shë e ka thonë se ti. E po ku e di ti çka i ka thonë? He, po Tahiri prej atë dit, ai pak si gërpaft është. Kur ta qëti gjyksin për para, si dulla me ato bumët. Ta, Po lebe se ku me di çka i ka thonë aty Aha, zyre. de, po, ha, po, çka i ka Lebe, lebe, pe. e babës, djala i laktje. Po babës me punë, e mrin e ka përcen edhe Tahirin. Hajde që të lijen edhe ta mësojmë këtu. I, mo kene pikë me këtë se di. Hajde, pa, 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 gjeje, gjeje, gjeje. Gjeje, babës, gjeje. Hajde, gjale, me gjithë që të lijen. Po kështë, kështë, ka boll lambë, kjo pas. Po, mati si Ani, kera, hajde se e babës, fshije. mati si kera, edhe ti. A kemi rati? Jo, jo, bile ti qytelisë unë kam e kënue. Po, do ta Edhe mësoj. E shë parzoni kam unë. A po të një dalet që të Po, dulla. hajde dulla, E dulla dil nga babës babës. qështu. E të babës, he. Hajde se thonë, Cile në kongë do të kemi kënu? ue. Ki babës i Cila ka kohë po gajtën. do të dulla? Hajde. Ba, ai baci Tahir më ka kënu atë këngën, Cëlla. vi vapora. Po, po vinë vapor, e, kongë e vjetër, ashtë ajo shumë. Që Hajde, ta e kom mësu, a, që që ajo ishte mirë. hajde. Qa po kohë, dulla? Kollin, që që ashtu bejka, kokën, edhe se e kënu. O, vi vapora, O, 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 ka dal, ka dal, ka dal. o, Dush me shku me ritëm, babës. Kish kur t'knojsh tonalitetin edhe ritmin me ditën. Jo, hajde. Vinë vaporat mojnane, bregu deti. O, din e shikni mojnane. O dilneshini moj nana, s'qerë mreti. Leve është. Po. Disa kajshin moj nane, disa knojshin. Ashtu. O nga një letër moj nanën vi, lajte qojshin. O nga një letër moj nanën vi, lajte Ha, Iska. A duhet plani si e bëm? Ej. Ha. Krejt çka më thove i thash une, edhe më duket që veç që ka hi fesati pak të shpia. Mirë po, ta pres pi fata kur të vjen, e na ka zonë krejt çka ka ndodhë, mos mirë. Hala kemi jau një vërmën. Valla s'jeni tu bu mirë, me qëto sene çka jeni tu i bu, veç. Nëse unë kom qëllu pak ma i vogël, e s'po, e, s'po di çka me thonë, e s'po kom çka me thonë. Eh, po ti të kom ditë se piki nati s'kishe pasve, edhe pak ke më bo djalin unës. Pis bre. S'di çka të them. O Arton, ti a, qash po të dhimën ato? Po ti nuk e din ti që i nura që i ka bo babës, po ti e kona tjere shumë i vogël se mamen. Shpirtin e ka hongër për që këtë druzhet ti të miti se kur nemo. Po qa po ma nime mu për titën? Ra që ki nura, e ka druzhetitën së në pronën në katon. Eh, or Tito, po keq me ti e keq ma pa ti. Qale, nurës i ka ardhi nati për ti, ser ta ka pas, at, ata xhelozin ta ka pas ti. Po njaftë më me atë qaljen edhe ndrejt malkun. Au. O bo, edhe pse jam ma i vogël, ngopni be një herë bile diçka, leni be këto punë, zbutni këto gjokna mose, do me na shku një mre dhe neve trive, tu mirë me ta. Ah, Qo e hek ma pi sobe këto qitë ma pi këtumit, se së më pesho. Qu? Au, më plasi. Viva purat mojna Mojnane Bregut Ka Detit O dilekshini mojnana Skerte mret O Enes, poshtë më dhe në zot api thu që ati vllavit tanë, le ta nalë që atë tradise, valloj men pi kresë na i qiti. Hajde një mëre. Le, bre, le, le se boll mirë e ka hup menën që aty se, aty se baba i mençëm është bile ja hupi menën e martesës pak që aty. Mirë be, na që ta është ti, a krejt dëshirat e, e dullës duhet m'ja plotësua. E, vëlla e kam unë, dasht e s'dasht e ti burrë ke dasht, e shti duhesh me ngu këtu. Që, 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 ti a kja harru se qika e kujna jam, a? Unë jam qika e Tahirit, mos o mban nervoz, se edhe dullën, edhe babën tanë pi shpisi qes. A di çka, ti me ke zonë çka je tu i kat, je tu më çu, me të rreh, me të çu te Tahiri, me të kthy prap, Po, po. prap me të rreh, me të çu te baba jot n'derë, e kqyre njëherë Tahirin vran, bash qështu e di, mbira syrit, prap ma në shpi, Edhe? e tham, mshele gojën! Po, po, jo, më trishtove. O, mëre, o, mëre, po kush i e bre nuse Dullës? Po që ajo qikë që e merr Dullën, është e nemt. E Mos nemt. fol për vllavin tem! Qysh mëre mos fol? Pse mos më folën? Po, një dull sa dy vllazët e tu ban, edhe mos më nervozo, vlla, ile ma shumë. O, o, e nis, o, e nis. Hec be! Ngam, ngam, o, e nis. E, duhe, Qamil i vogël. Kushava e se njofën e. Ama veç ma e men një sen. Kam u bo këngëtari ma i miri kësaj nahisë. Bile bacin Tahir xhep të vogël kam e shti. Ma e men. A do, a do më të kënu një kajnë? Hajde, nesja, bash të bëj çfarë zoni ki. Ole që të. Ah. Për me fshu çiftelis, nuk di bash qaq. Ama për me knu, babën edhe nisin, pa fjali kum la. Ty, ty! E, si ki me pa, që e këshire? E viva poret më nene! Bregu detit! Ka dabe! Ma u be këngë që ka e patë se menon se e nisi ja. Vazhdo, vazhdo. O, çfarë zoni pas Po, zoti, vazhdo. Kallzojve që ata i thësha edhe këtina se baba edhe nisi pa laf kanë mejt. Leti, leti Nazmije shka thot. Ti veç vazhdo se zonin e paske bil bil. O dile shini moj nane Shkete mbretit Piro ka mirë, po krega. Shumë keq na ka dalë pi kontrolle ky djalë. Këtë pi ti e ka. Qyq, po çka e kom bo mëre une? Fajet ma të mëdha ti i kije. Pse unë mi pas fajet më të mëdha? E. Jo ti i ki. Që shka? Ti i ki fajet ma të mëdha pse prej kur e ki shti në shpia dreq, shpia krejt te poshta të shku. Po, djali jem. Shumë për kollaj merr senet ti, e di kur të kanë ty ama. Ti të do vite këtë hesapët të në shpi, jo e nisi me di graje e kalle fitilin, e kalle zjarmin, për me shki masani ju gjujte dullës, ka me i gjetë nuse, u sprap dulla shti, edhe unë i kam fajet apet, jo ti i ki fajet. Na, bubi ishe e kanë ti, bre. Pis djali ishe e kanë. Hej, qika Tahirit në ngre për hunde. Hë, bre, ma mirë mos me jetu. Ha. Na, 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 na. Ku keve me ti? Hec, hec. Në Ku keve? O, kjo që gjë poshme me Nazmin e Zateka. Edhe bile e nisa me knu. Erdhe dhe Iska, ti kom dhënë be zort, knumës. Pa, pa, pa. Tu diken të plas. Au, shko për këmë bo, a? Au. A, që të një e loqë. Ej, bre, po me marrë qa çifteli, bre, po për shpine ta thaj, bre, majmun, bre. Se? E, ka pa që të lijes mrena. Hec, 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 hin, hin mrena. Së mi me më knaz, me bu, me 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 Majmun i dheftë. Apo që vesh e kena bo djalit, bre. Krejt për ty je, bre, o pis. Ai, ve dulla ve çfarë zoni kish, çfarë të knume, a? Pse be s'keni kallzu ju që knon mirë? Dulla? Dulla knon? He. Jo be, se, se di unë se kom ni. Ai dullës ja pret për çka dush, ama për me knu se pas në ditë. Jo be, a pe thirrëm një natë le të knon, kështu veç për qejf. Të natën pe mujmë muzikë. Mos, aman, aman mos e... A lënë të më dhimë brind kështu pit keshmës. Po, Si duket e ka qerën për këngëtar. Edhe bëhet këngëtar i mirë, ha? Ja, mos e thirrsha një natë me na knu, mos i thofsha vetit artën. Ja. Ama thirre edhe Norën, e në ta shef çfarë djali, çfarë këngëtari ka. Artan. Ja, bese, po boj ma i gore, ba ishalla bohet, a i ri është ka ku. Y, qysh jo? Ja, kqyre, ai gare me njona, ma mu ma mushi synin, ai. E ki zonin si Qamil i vogël. Bani ma, se nuse të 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 ardhe i nati, vëlla e ka gjina. Apo nuse, a je nu? Ti u knaqe ti. Dullën, këngëtar. Lumi Dulla këngëtari. Pe thirrë me një natë, e pe të knaqë me ta. Ama edhe basi Norën thirre. Po, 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 edhe Norën të morë. Në ta këngëtari ka, çfarë djali ka, sa i zoti është. Që mu të butish në tërë se vabë së shkojnë të në për ditë në Enis, nga babën, Enis. E, lete atë që teli. Balma. Nale, po, nale, po. E merr Dullën, shkoni te Tahiri. Se çka ka bo? Edhe i bani selam e i thoni, baba do mi i ble 200 copa dhen. Oh. Na vynë argat, na vynë. Sa i mormi hakut? Ore, di sa janë 200 copa, se di? Ka dal, baba. I mormi djemt e Tahirit. Te, jeve, le, që të lima. Nale, be veç pa. Edhe baba, Ej, mos t'i merr vesh qash, këto le, tjerë. qëllin qash. Edhe baba janë gjesë me dorën. Po, shumë janë 200 dhen, po, o ti. Ja, ja, be s'far shumë i baba. E, Nale, be merr vesh. eh, bre. Babgjyshi jem, e, edhe e ka pas em Nuredin. Po, be, di më ka 700 copa dhe një ka marrë. Po, so. E, 700. Edhe që kanë Moj thonë? fate, moj fate. I kanë thonë Nuredin Qahaja. He, për ata na jemi Nuredin e përsëritmi. Po, E, babë, ne, s'mi na mirujt veta, dhen. le be, heke be adorë. be, Merr be vesh më që niset herin atë të tonë, valla. Mshelë më se një sopë edhe, edhe, edhe këno gjithë ditën. Jo, baba. Ju me rujt jo. Baba, ju veç keni me urdhnu djemt e Tahirit. Ata beli ja din rendin. Ani ti që ke më bo këngëtar. Ko të ljo baba ti me rujt dhe? Valla mirë. Hic ban baba. Ashtu. A bab, po më, pse o bab të këto pare? S'pe marojna një shpi, e une me nisin dami, po na shti bomi me fmije. Ma mira është, mos u ladh me ble dhene, dhije. Ju lirojna edhe juve, edhe dulla, na shti martohet. Edhe vallahi, billahi, tallahi, ato të mit kurrë nuk pranojnë. Me anë me punu, me t'i rujtë dhentë tyje. Që, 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 po pse mos me pranu kur i pagujmë, sa të lypin kana me i pague. Bile si mish, jepe diçka ma tepër. Po, qysh jo? Jepe diçka ma tepër, se gjynah. Po. Bile, bile, Gjynah, bile, he, bile. kur qysh si kanë punë. Kur qysh rejnë si Edhe kanë. Tahirit ja gjejmë një punë. Po, ja opmi një rrogë më shumë se penzin sa e merr, një kashore penzin. Ai merr penzit tite. Ani, çka se mirë ka penzit tite. Aj, aj, aj. Penzit tite. Po, aja la mundet me punu, pse? Po ku kime qu se Po, ai- baba, ai- dorën me jam S'mone gjithë. te me dalë me Po. dhënë, s'mone me dalë me dalë me dhënë. O, Enes. Duhet me gjenë e punë ma të lehtë, këshirë si mik, gjenë e punë ma... O Enes, Ha? ma mirë e ndresh mi një shpi. Ai të arti? Apo vend shkëna se, më se po thot baba shkem deri te Tahiri. Ha? Po ta, po të marrë dhe ti. Po, po. Hajde, shkoni, hajde. Po, Hajde, hajde, po shkojmë, po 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 i Shkoni, kallzojmë. bani selam Tahiri, shka ju porosita, A- a- që të a- Allah a- Le me çtelin, ta më çtelin, ta më çtelin. Leva që të ri, Pa, e për me ta dhama. Unë do të me ecë për para. Unë me ecë për para, se unë jam dhëndër në këtë shtëpi. E, subhanallah. Allah. Njerëz së mushë me menë. Morë, nalo tash, nalo be në unë një kajshë. E, subhanallah. Oj, oj, s'kan. A ka pirën? Po, fal dere. Ju s'keni hiq? Si shkon? Po, të shpia është. Allah! Hajde motor. A ban? Sheki halla. Hajde be gru mrena kemi fol be si mes me po 3 vjet be. Po, të re kam unë, o vlo. A ki babën mrena? Po ti është nërë to. Hajde, hajde. E, ba si te, po si ki kon? Po mirë. Rahat, me Pi zotit shëndet. Mirë, po. S'po dërzohesh ti, jo? Jo, jo. Ajo që ke punu dhe një punë të rëndë ta njëjtën, po... Ke ditë edhe me majt vetin ti. Po, qashtu e kam rudin. Qashtu As keni shkrume ki titës, vës. as keni titës. Ja, edhe jo, edhe jo, mirë, mirë, edhe jo, edhe jo, si të munu shumë. Jam Mirë, Po ju, vizitit mirë, mirë. ka shpia si mirë, be, mirë, mirë, shiqi, mirë. Po nurën që e kam. Mirë, mirë, mirë është edhe, mirë është edhe. Ajo, ajo, kozhe i fortë, o valla, s'po dërzohet, alo më hiq. Çka? O me? Dulla, Po, po, të po mora vesh si e bë këngëtar i madh, bre. Këngëtar i mirë. Em këtë nga hi, s'ka tjetër më të mirë se ti. Ja kom nisë për i natit. Dhe shumë shpejt keme ma një zanin. Shumë i fortë më bo. Po pse për i natit? E, O dull, ne kina një çiftelit babës tu. Si dush, ta bina me knu. Naj shahira, naj konga. Po, ani ve, ma, kështu ka Ja, ja. Ven pa lidhe, pa lidhe, ma, mos ka lidhe, s'ka O problem. Dullo, ata bi se çto e ken? O, Artan, si jemi ardhë me knu këtu be burr, ne kemi ardhë... Një kong, Po, këshere, sa për kongë, jo duhet me na knu neve se, ne jo kemi ardhë në konak, po kemi ardhë me një qëfar tjetër punë na, na ka qu baba Po urdhani. me një punë tjetër se, për konga i vjen rrenin e inshallah. Hajde, pra, hajde i qoftë. Mirë se na keni ardhë. Kjo shtëpi është për musafir. Po, Po. Për mirë, për keq, urdhnoni. Po e baci Tahir, bile baba ka menu mirë për juve. Se ne për para kena pas stërgjishi jonë Nuredin. Bile edhe mbiemni kish pas Qehaja diçka. jo, jo, Nuredin Qehaja e kanë thirrën, se ka pas mbiemrin Qehaja, do, mos fol. Ama ka pas, ka rujtë dhenë, për që ti kanë thënë kjehaj. Po ka pas, ai i ka thonë zoti, pa, Edhe 500-600 copa dhëna, s'di se kish pas, se për qatë, Që se kush ka pas që resh shumë dhënë e kanë thirrë Nuredin Qehaja, jo mbiemrin Qehaja. Kjehaj. Ato që kanë rritë Se di mos fol. E mirë, se dulëm prej muhabetit dulëm. Po për çka keni ardhur ju? Tontina be, tontina në këto s'ka lidhje. Kemi vakt. Po baba, s'di be çka kish kujtu ati. Tu nejtën tha, qështu që të kum vendos, mi ble nja 200 copa, 300, 300. Po ndoshta edhe 300. Edhe kish menu ti baci Tahir këto djemtë e tu pa punë. E tha ti marr qato dhent edhe pak me va zgat dorën. E po do këto djemtë e tu të vinë si govedar që aty të na i rujnë qato dhent. Me janë gjithë dorën me pak. Bile dhe ti mund me punu baci Tahir. Se që ta baba. Ah, Nura, Nura. Me, pas ka kujtu, edhe djemtë e mi, me i bo govedar. Bile, edhe për mu pas ka kujtu. Po, valla. Kjo që di. Po, Jo, po mirë, po ka ka kujtu e. Se pas ka pos keq. Me na ngjit dorën na me punu atë. Po, unë ju kom thonë be, që baba em e ka zemrën shumë të madhe. Qa është e më të? Shka thot me ki? Jo, mirë, ko. Mirë, mirë, mirë. Ah, majmun, e, pis, e do ta pres qafën me kos. Ti a je me ne, a je me Nurën? Po s'ta be gjatë ki, që me pse me jam marrë, pse me i gjithë që e është në se po, Zba, ma është. zba, valla, po zba. O, Bob, Kolbi, o valloj, ju thash, ju thash, ju thash se a e dini se baba jem me dek për buk, nuk vjen kur me punue atë jo. Kolbi, ti ke hangër buk me mu, edhe ma din tabiatin. Po unë ja helmoj ato 200 a 300 dhen me çka ka krejt ati, e bëj puste. E djemë të mi që kënë punën. Po jo, be bab, çfarë të punume, le çka thot ki mirë e keq. Edhe le këto çka folin, çfarë të punume. Vo, veç ju ka dhe mos e shteni be këtë shansë, ju paguje mirë ka thënë baba. E në zotit që do vëlla kështu pa punë. Djalo, si të keni ardhë për muhabet, zjafet, rrim e bëjmë muhabet. A për tjera punë, rrugën që ka keni, rruga e marrë gjatë. Unë në me. He, po kësaj i thëjnë, me zor, mund është mi marrë dikujt. Se mi dhanë kërkujt se një jep me zor. Ja. Se ke me marrë dhe ke me gjujt. A mi marrë merr çka dush. Për Zoti hajrin valla është. Valla po, izën se shkum ne. Rruga e marrë gjatë, po e, le në qikën në trenën në dinet. E ne, sa të rinja dy natë? Po, me gjithë qef, ndoshta po... E se më shtin edhe se ven sikur me livdru, e din, se s'deshtëm këtë me kallzu, po... E kena ble një çfarë shtadhe, për 700 copa dhen, se jo veç për këto 200, po e kemi bo në plan që të shtomi, e din? Pas ke punë, ha? E, ta drejtojmë pak të ndrejqë me atë shtallën aty, se kogja si shumë, bile, bile, më vjen zor, po më ndoshta edhe helmën, mu kish dasht na e kish i dhonën. Na ndihmoj ke pak. Mirë do ishte, se edhe elma që sa ditë po t'janë, është pak pa qef. E, në tren. More, çfarë të kajtë më në shumë mirë jam? Çka po? Jo, jo. Po më dhimbet edhe kjo e ngrata. Bile, Ishte po lodhë. mërzitet shumë për dullës që s'më pizeni nuse. Po, po. Jo, more, shumë mirë jam. E morë vesh. Izën. Hajde. Hajde, po. Çu, çu, çu. Hajde. Izën për zotit. Buenis. Që shkina me ja bo, be vlla, se këto s'pranu, që shkina me ja bo me ato vend? Që shkina me këshinët ja ato vend? Ape se ja ban qarën ballë. Ape se. Ej, edhe jo. Për dy copa vend që shto ne me nani. Po shuni, po shallah. 200, o këno, 200 janë. 200? Po, Po moj për ti e ka fjallë kjo. ja, Enes, veç në ty se në këshinët ja ata. O, s'ka një të s'dhen me ble baba, s'kur gjë po veç ka pas me plas Tahirin me këto muhabete. Hajt, hajt, se i këshyre dhe baba. Nale veç pak. Ata i plas veç bumja, jo muhabeti. Bumja? E, more Dull, more Dull, ti për qata kurrë s'un ki mu martu, edhe për qata ki met pa martu. He, qyqet pasha, bumje. E, more kunat. Ki vlla jem të mase, me met për ti, ja, di as dy vojë s'di mi përzhit. Pa, e nis! E, hec një beshte mos një më, në rrugën e gjetë të mo. Hajde hec një ka shpia. E nis! Hec ka shpia, hajde. Hm. Ah, Nurë, bre. Ku e kom pru punën? Djemtë e mi të rujnë dhentë e Nurës. Dhe vdes. Ah, Tito, stani, bre. Çale, bre, nemoj se nervira ti, bre. Ah. Ja Allah bo për që jav kem i noti, po, a që jav ka dhonë, zoti jav ka dhonë. Tash s'kem çka me bo. Hallall ju koft. Edhe duni me konë të gëzum se ku e keni martu motrën ju. Mjaft, mos më shurdha. Se kemi martu, pa e kanë gabit, hajna janë ato, pisa. Po nejse, kryesorja këshyr çfarë dere ka shku. Më ka zësh mu, çfarë dere? Derë qenefit ka shku. Ah, Nuro e Nuro, si të lujsh me mu, me djemtë e mi. Po e din se çka të bëj. Veç ta qes natën i gjallë, E menoj diçka. Ka me m'njoft mu se kush o Tahiri. Ka me pa. Se kom pru punën dhe e këto të lujnë me mu. Shkojmë! Nëse ku të shtejnë, se më duhet të bëjnë shenjë mos e më. Enis më baba. E bëda që të li, ej, li. Demi nale pa. Nga babës. E merr Dullën, shkoni te Tahiri. I çoni selam dhe i thuni. Ej, mos ke as be, mos ke shana ai një të i vi. Po hapet, dëshmi vikat, po. Po, i vikas. Po tani vetëm pak. Po. A e për fillimin. Çoni një selam edhe i thuni. Baba. E do të vëtë mos ja më vish një herë, që është Gjatë ti Po le vaj, pak se Do është, do është Kja të tru Kja është bre këtë vetë Ja, e kapën E, po kur e ko replikën fort Ja, dhe ve S'po e vaj, mami pa i nalë Kur ko replikën fort, pa po Ja Sa i morë me haku, i morë me djemë të Tahirit Eh Ja, që më shoj, bre. Hale me se. Po lejem ata se... Qa po i porosis unë juve? Ma be mësu kesh be këshirë be. E bab, a, s'më në mirë. Mësu kesh be, oj, ku këshirë be. Oj, lës. E një është. Hajde, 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 kthem të këshirë basinur, të këshirë basinur, shko. Po bab, Na, a s'mi në miru të veta? Be rre, bre rahat me ko. Ama ti mos e këshyr hiq. Hiq mos e këshyr ta them, ti të më. Se ti e di që më post. Ka çka unë do më shregoj. Ti veç nervozohesh. Po. Hajde. Gati shko Dullo. Po po. Na s'mi në miru të veta? E, ja, e ka dorë pjati. E ka dorë pjati. Po pa se këqyre burra, ka të themi se këqyre dhe apet me këqyre. Ti mos të këshyre ta të mu këshyre me. Ama mu mu këshyrëm. Shka kam të na unë? Hajde. Shka kam unë? Jo, prit prit edhe një. Që, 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 që. Ko ka hije këngëtari më rujtë dha. E, s'ki Ja, baba i të zban. Ah. Rrepe, rrepe, nesë të bre, nesë. Hajde. Valla s'jeni të bu mirë, me që të sene shka jeni të i bu, veç. Nëse unë Kom qëllu pak ma i vogël, e s'po, e s'po di çka me thonë, e s'po kom çka me thonë. Hiq as mos fol. Bravo, kesh, më brash. Ja, bravo. Me ti. O, ti të kom thonë. Jo, çka jo. Hiç mos fol. Mos të, o, ti të kom Fol. Foj se ta marr shpirtin, do të vras. Çka ke bo? Falni. O bestaj. Falni. Edhe një herë bën çfarë të reagim. Oj, s'ka! Edhe një herë dull çfarë të reagim. Boje dullën. Kthe, kthe filmës, filmës, kthe, tani kthe ka pas. E, mos i ish, mos i ndër, mos i taj. Foj dull. Si mos i taj, a fola s'nita. Ja, pret, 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 pret se kesh ilma. Dull. Falni, motër. Dull, a mu do këse fola, më bon vesht. Iska. Çka iska? Leve se mirë këtë shkurë. Qa po kesh? A, qështu që të kum vendos, mi ble një 200 copa, 300, 300. Okej, mirë. Mi, mi, tha. Po, shumë forti. Edhe? Ja, Elma, Elma, a? Kanë jo, çka? jo, jo, jo. O, ka dalë. E po çka po? Kallzo bre, kallzo plaset. Bre. I mos lëvret, mos lëvret, mos lëvret. Hajde, thuaj çka kam me thonë, dua. Hajde. Çka kam me thonë? Ma ngatrun këtë. Ecve ma shpejt që se më ka gjetë nuse basi dalem si do mu do. Hajde. Tamam. Krejt hazër i shpura Hajde që të lijen edhe ta mësojmë këtu. I, mo kene pikë me pikë se lije. Hajde, pa, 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 gjeje, gjeje, gjeje. Gjeje, babës. Gjeje. Qa shak babe, qa gjetë be. Po rri bëra kënë. A është kaq të?